Për Belinda Balluku, SPAK duket sikur e kanë cirë këmbën nga rrethi. Prokurori Dritan Premçi u bë pari lloj të vet që ka marrë të pandehur një antar të lartë qeverie që gjendet ende në detyrë. Ai po ashtu ka vendosur ta hetojë atë për procedurën e dhënies së tunelit të Llogaras dhe jo për ndonjë lek pas shpinës së shefit. Në njoftimin që Prokuroria Speciale nxori në fundjavën e shkuar, theksoi se Belinda Balluku po merrej e pandehur për shkelje të barazisë në tendera dhe ankande publike. Për të kuptuar më mirë këtë risi, është e domosdoshme të thellohemi në historikun e kësaj afere që nisi me një tender të anulluar në 11 dhjetor të 2020-s. Ai u fitua nga kompania shqiptare Gjoka Construction me një vlerë prej 140 milion eurosh. Por kjo garë u anullua shpejt me pretendimin se asnjë prej 6 kompanive nuk përmbushte kriteret e kualifikimit. 4 muaj më vonë, kjo gjë u bë publike, pasi në 19 prill 2021, në buletinin e Agjencisë së Prokurimit Publik, u njoftua se tenderi ishte prishur, pasi asnjë ofertë nuk ishte suksesshme në përputhje me dokumentet e nevojshme. Ndërkohë në kulisa kishte filluar të luhet një lojë tjetër. Kur ky tender u ripërsërit, fituesi i tij u shpall një bashkim firmash turke, Intekar ASL, që sipas prokurorëve kishte faturuar 30 milion euro më shumë se sa tenderi i parë. Ndërtimi i këtij tuneli, që në fillim kishte ngritur pikpyetje të mëdha si një aferë korruptive. Ai shërben një zonë nga Palasa në Qeparoj që numëronte gjithsej 8.000 shtretere turistike, ndërkohë që në vend ekzistojnë aktualisht 110.000 të tillë. Pra, ai si prioritet ishte tehet i diskutueshëm. Po t'i shtoje kësaj dhe kostot marramendse, e gjitha bëj edhe me dyshimt. Ndërkohë që tuneli që lidh Tiranën me Elbasanin, ai i Karrabës, ka kushtuar 14 milion euro për kilometër, ky i Llogaras vetëm 5.9 kilometra. Pritet të shkonte dyfishin e kësaj shifre. Afera filloi të vijërë me anullimin e tenderit dhe përsëritjen e tij me shifër më të madhe, por ajo shpërtheu publikisht pasi ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj e denoncoi atë si një vjedhje flagrante gjatë një interviste me Çim Pekën në Korrik 2024. Akuza që Ahmetaj bëri nga Arratia në Zvicër ishte ajo se Edi Rama dhe Belinda Balluku kanë kontribuar në avullimin e 50 milion eurove, thoshte ai. 30 milion pretendon sot prokuroria, që u zhdukën nga njëri tender në tjetrin. Ahmetaj këmgundi se të gjitha punimet u bën nga kompania Gjoka që fitoi tenderin e parë dhe sa i kishte prova nga doganat se turqit nuk kishin sjell asnjë makineri apo pajisje në Shqipëri. Në fakt, kjo është e vërtetë. Në të gjitha kronikat propagandistike që ka publikuar Balluku nga tuneli, shihen vetëm punonjës me jeleke dhe elmeta të firmës Gjoka. Ahmetaj shkoi edhe më larg. Shikoni kush ka qenë në Ankara pak ditë para tenderit të dytë dhe do ta kuptoni. Ekzistojnë foto nga këto takime këmbgundi atëherë ish zëvendës kryeministri. E vërteta e denoncimit të tij konfirmohej lehtë nga Facebooku i Belinda Ballukut, ku në 2 qershor, në 22 qershor u zhvillua tenderi i dytë, që shpalli fitues turqit e Intekar ASL, ajo te Rama shkua në Ankara për të biseduar me kompanitë e ekselencës në fushat e infrastrukturës dhe teknologjisë. Sipas dëshmitarëve, të dy drejtuesit e lartë të qeverisë u takuan veçmas edhe me kompani që do të shpallje fituese të garës 3 javë më pas. Jo më kot, në intervistën e tij Ahmetaj deklaroi atëherë: "Unë nuk jam 007, por nëse do, Altin Dumani, ja ku i ka faktet. Ju hoq tender i Gjokës me presion që ofroi 140 milion euro dhe u ritenderua 190 milion me kursin e sotëm dhe pas një procedure të parapërgatitur e morën turqit." Një vit e gjysmë më pas, SPAK ka marrë të pandehur Belinda Balluku për një procedurë tenderi ku ka qenë prezente në çdo hap ish zëvendës kryeministri dhe shefi i saj. Sipas një investigimi me dokumenta të bërë nga gazetarja Ola Xhama, 30 milion euro të famshme tashmë janë shpërndarë si dividend tek partnerit e panjohur turq, ndërsa ka burime të pakonfirmuara që pohojnë se ato kanë mbetur në Shqipëri. Madje, një pjesë ka shërbyer edhe për të financuar një nga televizionet e mëdhenj të vendit. Por pavarësisht kësaj, denoncimi që bëri Arben Ahmetaj, të cilin spin doktorët e Ramës atëherë u munduan ta zhvlerësojnë duke thënë se nuk tha asnjë gjë të re, me sa duket pati vlerë. Sot edhe fjala që po përhapin qarqet rreth Ballukut nuk e mohon abuzimin me miliona dollar, por mundohet ta mbulojë këtë vjedhje me interesin strategjik për ta mbajtur mirë me Erdoganin. Pra, askush nuk e mohon më ekzistencën e milionave të avulluar për 6 muaj mes dhjetorit 2020 dhe qershorin 2021 nga tenderi i parë tek gara e dytë.